Kur mashtrimi bëhet norm, anatomia psikologjike e qytetarit që dëgjon dhe haron. Më budalla është ai që të dëgjon, se sa ti që flet. Kjo thënie popullore, me gjithë sarkazmën therse që përçon, nuk është më një shaka e hidhur që plaku e nxjerr me buzëqeshje e cigare në dorë. Sot është një diagnozë sociale. Një pasqyrë e ashpër ku shfaqet fytyra e një shoqërie të lodhur nga premtimet, por ende të varur nga gënjeshtrat. Dhe ky nuk është më vetëm një problem politik. Është një krizë e thellë psikologjike. Një lloj sindrome kolektive ku qytetari, viktimë e përhershme e fjalës boshe, bëhet njëkohësisht edhe konsumatori i saj më i zjarrt. Sindroma e dëgjuesit kronik. Në psikologji ekziston një fenomen i quajtur mësimi i pafuqisë, learned helplessness. Është kur individi, pasi përjeton situata të njëpasnjëshme ku nuk ka kontroll, fillon të besojë se asgjë nuk varet më prej tij dhe si rrjedhoi, dorëzohet. E njëjta gjë ndodh me qytetarin shqiptar përballë politikës. Pas viteve me premtime të thyra, fjalë të mëdha dhe dështime të heshtura, qytetari mëson të mos reagojë. Ai dëgjon, por jo më për të kuptuar. Ai dëgjon nga zakon, nga plogështia, nga ideja se kështu ka qenë dhe kështu do mbetet. Kjo gjendje është e rrezikshme, sepse qytetari nuk është më kritik, nuk është më i zemëruar. Është thjesht pasiv. Dhe pasiviteti është një nga format më të rënda të kapitullimit psikologjik. Kur individi pushon së besuari se zëri i tij ka vlerë, ai pushon së kërkuari të vërtetën. Zhurma që mbyt mendimin. Në një vend ku politika është kthyer në teatër dhe politikanët në aktor të fjalës së lehtë, qytetari ndodhet në një bombardim të përhershëm informacioni, slogani, propagande. Kjo krijon një efekt të njohur në neuroshkencë si mbingarkesë kognitive, kur truri bombardohet me kaq shumë mesazhe të pakuptimta, sa nuk është më në gjendje të filtrojë të vërtetën nga mashtrimi. Qytetari lodhet. Ai fillon ta pranojë çdo gjë siç i servohet. Jo se beson, por sepse nuk ka më energji të dyshojë. Kjo është ajo që e kthen politikën shqiptare në një qark të mbyllur. Politikanët flasin pa përgjegjësi, sepse e dinë që do dëgjohen. Dhe qytetarët dëgjojnë pa shpresë, sepse e dinë që nuk do ndryshojë gjë. Në këtë marrëdhënie toksike, të dy palët bëjnë sikur, dhe askush nuk është më i lirë. Besa psikologjike që keq përdoret. Në kulturën shqiptare, besa ka qenë gjithmonë një akt nderi. Por në marrëdhënien politik qytetar, besa është shndërruar në një marrëzi të heshtur. Është ajo besë që qytetari i jep politikanit çdo 4 vjet, jo nga besimi i sinqert, por nga shpresa e fundit, ose më keq, nga frika se ndoshta dikush tjetër do të ishte edhe më i keq. Kjo sjellje ka një emër, kompromis moral. Psikologjikisht, kur dikush zgjedh të mbyll syt ndaj një mashtrimi për hir të një qetësie të përkohshme, ai hyn në një proces vet justifikimi. Fillon të thotë, të gjithë janë njësoj. S'kemi çfarë bëjmë. Të paktën ky po flet. Këto janë mekanizma mbrojtës që e ndihmojnë njeriu të jetojë me disonancën, pra, me konfliktin mes asaj që beson dhe asaj që pranon. Por me kalimin e kohës, këto justifikime shndërrohen në norma. Dhe atëherë, mashtrimi nuk përjetohet më si krim. Përjetohet si stil. Përse vazhdojmë të dëgjojmë? Sepse dëgjimi na jep iluzionin e pjesëmarrjes. Sepse është më e lehtë të dëgjosh një fjalim se sa të përballesh me shkënjimin. Sepse ndonjëherë një mashtrim i ëmbël është më i durueshëm se sa një e vërtetë e hidhur. Por ka edhe një arsye më të thellë, ne kemi një nevojë ekzistenciale për shpresë. Dhe politikanët e dinë këtë. Ata nuk shesin projekte, ata shesin shpresë. Dhe një shoqëri që nuk është edukuar të kërkojë llogari, por vetëm të presë mrekullinë, do të vazhdojë ta blejë shpresën, edhe kur ajo vjen në paketim të kalbur. Roli i kujtesës kolektive. Një nga problemet më të mëdha psikologjike të shoqërisë shqiptare është harresa. Ne harrojmë. Shumë shpejt. Dhe shumë thellë. Harrojmë kush na gënjeu, kush na mashtroi, kush na përçmoi. E kjo harresë nuk është thjesht mungesë informacioni, është një mekanizëm mbijetese. E kemi mësuar të harrojmë që të mos lëndohemi më. Por kjo harresë është edhe arsyeja pse historia vazhdon të përsëritet. Si shërohet ky rreth vicioz? Me ndershmëri. Me ndershmëri ndaj vetes. Me vetdije që në këtë marrëdhënie manipulimi, ne nuk jemi vetëm viktima, jemi edhe bashkëpunëtor. Duhet të ndalojmë së dëgjuari për të duruar dhe të fillojmë të dëgjojmë për të kuptuar. Të bëjmë pyetje. Të kërkojmë llogari. Të mbajmë mend. Të mos shohim më zgjedhjet si festë, por si akt gjykimi. Të ndalojmë së votuari për fytyra dhe të fillojmë të analizojmë vepra. Në fund të ditës nuk është faji i atij që mashtron, por i atij që dëgjon dhe hesht. Dhe nëse vërtet më budalla është ai që dëgjon, atëherë ndoshta është koha të fillojmë të dëgjojmë më pak dhe të kërkojmë më shumë. Në këtë Shqipëri të fjalëve të mëdha dhe veprave të vogla, ndoshta urtia e vjetër popullore është gjykimi më i saktë që mund të kemi. Nuk jemi më të mashtruar, jemi të mësuar. Dhe ky është problemi më i madh.